Islami në haditheve 5 Një punëtor që të regon neglijens dhe nuk i kryen dhe tyrat që duhet i kryej, si dhe u bëhet barë të tjerve, nuk e meriton rogën që merë. Gjithashtu punëtori, kra asëruet e sëmjetëve të punës, në asë një mënyrë nuk duhet ta dëmtoj institucionin ku punon dhe nuk duhet i përdor mundësit e vendit punës për interesat e ti personale, pasi kjo nën kupton keqë përdorim të vendit punës si pas mësimeve të pejgamberit të dashur, gjdo kush është përgjegjës të Allahu dhe gjdo kush është përgjegjës për gjitha ta që kanë në kujdes. Një shërptor duhet të respektoj pasurin e punë dënsit dhe është përgjegjës për pasurin dhe shërbimin dhe i ti. I dërguari i Allahut në frymën e besu e shmëris, punëtorin dhe administratorin që e bën punën e vetë me zemër e në mënyrën më të mirë, e shehur tak në sevate dhe shpërblime si të ishin pronarët e pasurisë dhe të punës. Arkëtari musliman i cili e kryen me knajqësi urdhrin që i jepet dhe dorëzon aty ku është urdhëruar atë që i besohet, parat, konsiderohet si njeri prej dy sadaka dhenzve. Atëhere, si duhet të silet ndaj punëtor dhe lidhur me pagën një besimtar që merë për shëmbullë sjelljet dhe fjalët e pejgamberit të Allahut, ndjekësit e pejgamberit, i cili porosit paguajën i puntorin e ndep ai u thar djersa, pa dyshim që nuk janë të shurdhur ndaj kësaj vërejtje dhe pagën e puntorëve e kryen në kohë. Madje një i punësuar në një detyrë të caktuar, i cili nga përkushtimi punon edhe vullnetarisht, edhe pse mund të thotë se e bën me dëshirë dhe nuk kërkon pagesë për të, duhet të paguhet për punën që ka bërë. Kështu, kur pejgamberi i Allahut paqja qof mbi të e ka paguar Omerin për punën që ka bërë, Omeri ka thënë se e ka bërë atë për hir të Allahut dhe se nuk kërkon shpërblim për të, por pagesa mund t'i jepet ndonjë nevojtar. Atëherë pejgamberi paqja qof mbi të i ka thënë: Nëse të jepet diçka që nuk e ke kërkuar, ose haje vetë, ose jepe sadaka. Pe i kamberi Allahut pa që e qofë në bita, i cili u je përëndësit dhe qanë të drejtave të punëtorit, në një rëfim që u ka të reguar sahabëve, ka përshkruar punë dhënë ideal që e mbron të drejtën e punëtorit si kur të jetë e, e ti. Këtë të regim që njëhet si hadithi i shpelës, pe i kamberi i dashur sahabëve u arëfen kështu. Tre u dhëtarë u futën në një shpelë për të kaluar natën por ndërsa ata ishin branda, një shkëmbi shkëputur nga kodra u azuri hyri në shpelës. Ata të dëshparuare pa rrugdalje, e kuptuan se nuk mund të bënin as gjithë tjetër veç se ti luteshin Allahut. Prandaj, duke përmendur disa punë të mira që i kishin bërë për hirtë Allahut, kërkuan ndihmë prej ti. Pas lutjes të të parit dhe të dytit, guri lëvizi pak nga hyrja. Por të qelur komplet hyrja e shpelës, i treti ngriti duar dhe ju lutë kështu Allahut. Zotë i im, si që di edhe ti, një herë unë kam patru një punëtor, ashtu si që a jepja pagën punëtor dhe tjerë, desha që a jepja edhe ati, por a i nuk e mori pagën e ti duke thënë se a jo ishte pak. Sa e melit që desha ti jepja, për gjdo vit kur vinë të stina e mbjeleve dhe mora, më shumë prodhin. Me prodhimin e fituar bleva një kope e gjedhësh dhe për to pajtova edhe një bari. Pas një farë kohë, e i njëri u paracit dhe duke më thënë, ki fri i e më jep hakun, më kërkoj pagën që e kishtë e lënë para shumë vitesh. Dhe unë i thash, mere atë kope bashkë me bariun janë të tuat. Atëhere a i, i nervozuar më tha, ki fri ka lahun dhe mosu talë me mua kurse unë ju përgjigja. Nuk tale me ty, mere kopen e bari unë dhe shko, ato të takojnë ty. Atere, a i mori ato dhe shkoj. O zoti im, ti e di më mirë, nëse unë këte e kam bërë vetëm për hirë tëndë, për hatër të kësa ingri e shkambin dhe të dalim. Pas kësa lutje, hyrje e shpelës u hapë plëtsisht. Pejgamberi i ynë i dashur, këtë qëndrim e ka pëlqyer shumë dhe sahabëve u a ka ofruar si shembull, kurse qëndrimi në kundërt gjegjësisht pa drejtësi ndaj punëtorit në pagesë nuk e pëlqen as ai as Allahu i lartësuar, çka ai shpreh kështu. Allahu i lartësuar ka thënë: Në ditën e gjykimit tre lloji të njerëzve do të dalë përpara si armik a i që premton duke përmendur e tim dhe nuk qëndron në fjal, a i që ha parat nga shqitja e njeri u të lirë si sklav, edhe a i që e ka pajtuar një punëtor dhe nuk e paguan edhe pse a i ja kryen punën. Si që është e papranueshme nga Allahu i lërcuar që ta vësh punëtorin të punoj dhe të mos e paguash, po ashtu është ndaluar fetarisht edhe t'i vonosh pagesën, pa arsye punëtorit apo ti paguosh më pak se ç'është rënë dakord. Ndërkaq, porosia e njërit nga shokët e pejgamberit e Allahut, Ebû Sa'id el-Hudriut, kur të pajtonin ndonjë punëtor, përcaktoja një edhe pagën, është një vërejtje që ka për qëllim parandalimin e abuzimeve. Edhe pse kjo vërejtje është bërë në lidhje me pagën Ajo vlen edhe për të gjitha çështjet e tjera që mund të krijojnë paqartësi mes punëtorit dhe punëdhënësit. Se në çfarë kushtesh do të punoj punëtori i pajtuar, orët e punës dhe të pushimit, pushimet javore dhe vjetore, puna që do ta bëj, paga që do të marr dhe koha kur do ta marr, vlerësohen në kuadër të kësaj fiale të pejgamberit të Allahut. Sipas kësaj, të gjitha këto çështje midis punëtorit dhe punëdhënësit bise dohen para se të fillohet puna, nëse ka nevoj marveshje shkryet dhe qështjet, nga cilet mund të lindin mos marveshje, bëhen të qarta si që duhet. Kështu që, si pas parimi të qartësis të dyja palet, do t'i dinë më mirë të drejtët dhe përgjëqësit dhe do t'bëhen aty që duhet. Një rasti për cil nga Abdullahu i biri i Omerit, dëshmon për kufi të tolerancës ndaj punëtorve në mënyrë që të shmanget abuzimi me ta. Dikush erdi të pejkamberi i Allahut dhe pyeti. O pejkamberi i Allahut, sa herë në ditë duhet të falim punëtorin tonë? Pejkamberi nuk u përgjigjë. Pyetja u përsërit, sëritë, pejkamberi sërisht eshti. Pas pyetja u bë për herë të tretë, a i u përgjigjë. Falen një atë shtatë dhjetë herë në ditë. Kjo porosi e pejgamberit paqja qoftë mbi të duhet pranuar si një motivim që ndaj punëtorëve dhe shërbëzuesve të sillet mirë gjithnjë dhe të falen gabimet, e jo të kuptohet si një shprehje matematikor. Elpsore këtu është respektimi reciprok i së drejtës dhe mos abuzimi i ndërsjellë mes punëtorit dhe punëdhënësit. Duke thënë se Allahu i lartësuar në botën tjetër do të jetë armik i atij që pajton puntor dhe nuk ja paguan hakun, pasi ai ta bëi punën si duhet. Pejgamberi i Allahut bën të ditur se Allahu do ta marrë në llogari edhe puntorin që nuk e kryen detyrën e tij si duhet, nuk e përmbush detyrën që i jepet dhe me abuzime e neglizhencë nuk e meriton as pagën. Pejgamberi i mëshirës, etikën e punës politikën e punësimit dhe metodën e punës u shpjegon kështu pasuesve të ti. Shkur t'i misht, punë dhenë si duhet të silet mirë ndaj punëtorit, të tregojt i mëshirshën me të, t'i siguroj veshjen dhe ushqimin, t'a mdihmoj në gjdo qështje, t'i jeti sinqert me ta duke e trajtuar si mulla, t'i respektoj të drejtet e ti, t'i apaguj rogën pa evonuar, kurse puntori duhet të kryej të tyren e ti në mënyrën më të mirë dhe të ruaj pasurin e pundënësit si pasurin e vetë. Në përfundim të kësaj si e lje e reciprokisht të sinqertë të puntorit dhe të pundënësit, puna e prodhimi do të arin nivelin më të lartë. Në këtë solidaritet, ndoshta përgjeqësia më e madhe bie mbi pundënësit, sepse shtimi i pasurisë varet nga vullneti i punëtorit për punë kurse vullneti i punëtorit varet nga punëdhënësi që ky t'i jap në mënyrën më të mirë atë që i takon. Prandaj punëdhënësi duhet të jetë i vetëdijshëm për përgjegjësinë që ka dhe duhet i respektoj të drejtat e punëtorve. Ndërkaq, fjalet e fundit pe i kamberit e Allahut për avdekjes e vë në dukje në këta përgjësi. Namazi, namazi. Kije një frikë Allahun për ata që janë në përgjëjsin të uaj.